Përshëndetje, përshëndetje miq të Prizmës. Sot presidenti i Shqipërisë deklaron që po mbajnë një grup shtetit. Vjen nga Kolp, Destat, vjen nga Frengishtja, pastaj bë golpe dhe italianët, portugezët, spanjolët, puç shteti, puç i thonë gjermanët. Ne i themi gru shtetit edhe puç, njëkohësisht. Në fakt, shqiptarët nuk din mirë, një pjesë e madhe, po kur nuk e di presidenti i Republikës kush është puçi i shtetit, ose grushi i shtetit, imagjino, mund mos ta din shumë edhe pjesa e madhe e shqiptarëve, që do me thanë puç shtetit. Praktikisht, është vendosur një situatë e tillë ku vendi, që Ilir Meta thot ka falsifiku dokumenta dhe po e çojnë spak. E shkarkon me votat që duhet për ta shkarku dhe ka shkuar çështja në kushtetuese. Aty bëhet betejë legale, juridike, nëse është për të shkarkuar apo nuk është për të shkarkuar. Problemi është se ai përdor fjalën puç. Plus se fletë si dikur Sali Berisha, o budalej, këtë i thotë o super budalej, jam Ilir Meta, on. Po këta janë folklorizmat e zakonshëm të njerëzve që njeri ka lindur në Vicidol, ku nuk ka tabel, dhe tjetëri ka lindur në Qepan, ku prap nuk ka tabel. Gjuna, që i kanë lanë njerëzit dy vende të mrekullueshme, të bukra, pa tabela. Po une përmenda si fakt i lindjes tyre, në origjinës tyre, një vend ka që i bukur dhe pa tabel, nuk janë kujdesur që edhe vendi tyre origjinës, i linjës mos ketë tabela. Ja, kjo dhe më dhëtë, bajë një mend si ide këte, dhe më dhëtë, njerës të cilët nuk kujdesen, dhe vendosin tabel një ofce për vendin ku kanë lindur. Imaginët qëfar kujdesi duhet kënë këta për vendin e tyre të madhë pastaj, kur s'kanë për vendin e origjinës. Po po këthejmë ke puç i shtetit. Kush është duke i bërë puç shtetit, si pas ides presidentit Republikës, pikërisht presidentit Republikës. Janë duke i bërë socialistët. Kush janë socialistët? Pyetja. Socialistët janë ata që kanë emëruar, kanë vendosur Ilir Metën në atë post jashtë. Pa pjesëmarrjen e tyre, ai nuk do të ishte kurrë presidenti i këtij vendi. Fajtorët kryesor që ne kemi një president si Ilir Meta janë Partia Socialiste. Dhe kush tjetër? Sigurisht, njeriu numër 1 i Partisë Socialiste, Edi Rama. Ai na ka prezantuar, ai na ka përfaqësuar, ky është presidenti jon, ky është presidenti juaj, ky do përfaqësoj të gjithën. Kush është tjetër? Është kjo Nikola. Si e ka emrin kjo? Luljeta. E ka Luljeta? Nese. Mi emrin Nikola. Çfarë ka bërë kjo? Asgjë më tepër se sa ka votuar për të zgjedhur president Ilir Meta. Pra kemi disa element, kryeministri e ka vendosur, e ka propozuar, e ka vendosur president Republikës. Nikola e ka votuar, Partia Socialiste e gjitha e ka votuar. Ai parlament që ka qenë atere që e ka votuar, që janë shumë për tyre dhe sot e kse dite. Por është Partia Socialiste, sigurisht. Koncepti puç shtetit. Po si koncept, gru shtetit, puç shtetit, kolpo, distato, golpe, është kur një minorancë ushtarakisht duke në mënyrë ekstra juridik, në mënyrë ekstra ligjore, jashtë ligjeve, ju duke shku në gjykat kushtetuese, po jashtë ligjeve, me forcë, pjesë e shtetit, bashkë me ushtrinë, i bëjnë shtetit, jo presidentit, po shtetit. Puç shtetit nuk është kur ti shkon në gjykatë kushtetuese, kur voton. Presidenti jonë ankohet se kanë manipulu votat, po pra kanë manipulu votat, po ti nuk e besim ke gjykata kushtetuese. Ti nuk e besim, sepse në qofse manipulon votat, në qofse manipulon dokumentacionet, në qofse manipulon këte, duhet ju besosh organizmave tjerë cilët zmund të zbulojnë, si ti, janë po kaq të zgjuar sa ti, sa presidenti Republikës. Bila ta mund keni lindur të gjithë në qytet, kanë tabela në vendlindjen e tyre, mund t'jen kaq të zgjuar sa të kuptoj që këtu janë manipuluar dokumentacioni, janë manipuluar votat,
po grabitet një e drejt. Ju është besuar atyre, gjykatës kushtetuse. Po presidenti jonë bashkon gjykatën kushtetuse pjesë të puçit shtetit me majorancën. Mi po puç shteti nuk ka në këtë lloj mënyre, puç shteti nuk të bëjnë dot ata që të kanë emëruar. Ata thjesht nuk të duan më, duan të heqin. Dhe për të hequr nga ai post që ke, do përdorin rrugët ligjore. Jo ato jo ligjore. Puç shteti është kur të vinë me forca ushtarake, një pjesë e qeverisë, jo e gjithë qeveria, një pjesë e kuvendit, jo e gjithë kuvendit, që bashkohen me ushtrinë, dhe pastaj si një hero i madh, si një alende i madh, Ilir Meta dorëzohet, s'mund t'i bëj ball një puç i shtetit, ai nuk ka fuqi ushtarake. Po nuk po ndodh kjo. Nuk ka puç shtetit me rrugë ligjore. I ka bler gjitha, thotë i ka gjithë Edi Rama. Vetë keni leju. Vetë ke pranuar të bësh presidenti një qeverie dhe një majorante që sigurisht urdhërohet nga Edi Rama. Çfarë puç shtetit ka këtu? Këtu ka shtjelma, sigurisht, shtjelma politik, të zakonshëm. Që ne jemi mësuar të shohim midis të majtës, kryesisht të majtës që është Partia Socialiste me degën e saj Lëvizja Socialiste për Integrim, kanë socialiste të dyja. Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, që u ndarën kohën e Fatosnanës. Dhe një majtë tjetër e cila është dytë majtë tjera, të cilat janë Partia Bolshevike e rithemeluar konservatore e Sali Berishës dhe Partia Menshevike e Lulzim Bashës. Po janë katër të majta, të cilat pastaj bëjnë tollovine madhe dhe Bilenjeni prej tyre del dhe thotë po bëjnë puç shtetit. Ilir Metës i bëhen puç shtetit. Është ai është shteti, s'ka shtet tjetër, nuk është as kuvendi, nuk është as qeveria, nuk është as majoranca, nuk është as Partia Socialiste. Nuk janë institucionet e tjera, është vetëm ai. Ati janë duke i bë puç shtetit, tash se ai ka mbetur i vetmi në mbrojtje të kushtetutës, të territorit të Shqipërisë, ai ka mbetur. Tu shqelbur nga koka, çikur është, që nga koka deri ke këmbët, dhe ai thotë po mbëjmë puç shtetit mua. Duke degraduar edhe në konceptin e interpretimit, por duke degraduar edhe në konceptet që ka përmbi puçin e shtetit. Jemi për t'u qarë me facilet. Presidenca është për t'u qarë me ma i, o i, o i, o i, me kuj. Po ashtu e gjithë ngërhina e shtetit në Shqipëri. Është një katastrofe jashtëzakonshme, demokratike dhe morale dhe politike. Kreu i kësaj katastrofe është ky që po t'i bëjnë, mendonë se po i bëjnë puç shtetit. Kur në fakt nuk i kanë bërë puç shteti, po kanë bërë një padrejtësi të jashtëzakonshme duke e bërë president të Republikës. Edhe Edi Rama e bashkë me Partinë Socialiste nuk mbajnë përgjegjësi. Thonë, jo, s'është faji jonë. Kjo është një katastrofe jashtëzakonshme, e jashtëzakonshme. Puç shteti ndodhë në vendet që ka një grim demokracie. Një vend që është rrumpall, liria dhe demokracie nuk ndodhë puç shteti. Ska as gru shtetit atë puç shtetit. Ka vetëm shtjelma, bryla dhe gangsterizma politike, morale dhe psikologjike midis maskareve të demokracisë dhe shtetit shqiptar. Kaq, jo asgjë më tepër më fantazioze se sa kaq. Deri këtu. Po shteti është fjalë e madhe shumë. Duhet të kesh një shtet që ti bësh pushtetit. Po kur s'ke shtet, çfarë pushteti do bësh? Çfarë gru shteti, kujt do ti bësh gru shtetit? Një personi që nuk ka tabel në katunin ku ka lindur vetë, është e pa mundur.